vulcan, ku je shok ki je më i fortë. Mirë, çaj e vesh këto. A, po du me konkuru në Eurovision si ajë Zvitrës, a po që e fitoj venin e parë? Hej, me datë, me datë. Vitin e ashëm, më ne du me shku në gjizëm, që thira më ma në gjizu klipin. Okej. Okay. Që e kamerën? A, goti! Ha! Jo, ta shkarë du të me hypa atje, sa i hypke atje nalte u qartë ke. Hajde shkojmë. Sa i hypke nalte. O, përdo. Qështë? Ha! I got a nani nani nani. Ha! Së bësjela më shku fustani. Ha! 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 E nuk di mirë, a jam i sakt, nuk di mirë, a jam në takë trega rrugën, kam e shku, unë e mikin shumë e du, shumë e du. A për shë shikus të ndërrua, për me hi në Evropë, që shte do të më bo, më qëra ditë, burra do të më bo, gra, e gra do të më bo, burra. Po jo mos gabonim më bo kështë për me hi në Evropë. Burra let nejmë burra që shu ka hije, e grat let rinë gra. Djenve tri ju kisha lutë, mos për një dohan, alkohol, drogë, se shkatrani shëshnin, familjen, vetën, edhe kretë. Nuk na vi në Evropë, apo me pi droga, e me pi alkohol, e mi mdu ka 200 votë, na këna me nejtë shqiptarë që shina konë, burra, burra, gra, gra. Jo dua gafurë. Yesha de loida na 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 Gafur O Gafur Miki Miki a je mir? Ku je more ti? Qo të punu, ku je ti se? Qka e një këto? Të punu jam. Qysh more të punu e ke qelë kjerën, ke të zortja pas ke qitë jashtë? Po e prunin mi andru do ujt brisajve s'kish pas mi qitën e ta mi a heka kejt matorin se n'kam qef i fillimit me ndrejsh vetë. Por t'ka rru ndrejqi që kanë me t'myt që e ki bokerit. Ja se ndrejqi, ndrejqi. E ndrejqti, a? Po. Se unë vënova dhe që tash me qatë mishterim kesh me qatë me bëm veqerë. Po, ka kese e mi të t'li belulja, s'kete me ta? Psa unë ka thirë belulja? Po, që një dit të t'li. E pëse së më thire ti mund telefon? Po ku me gjithë ty, që së më thire ti herë bën vihe, na u dihe, po i kam punë të mija, unë e qapët interesant ty e. Po, e që u shkëm rrëvë, e shpejt, vishë. Ku që bisket? A, unë kështë po puthëm. Ta puthëm një që të që sytë kalanisa të zeza qesin. Ti më në piskat, shëficës. Po, harroj, më falë mike. Më falë. Hes ma shpet, veshe e një formës e vesë për nëjë. Oooo, boksa të reje. O, më falë Miki se shpet po haraj edhe anë. Nukam, po shkepin të rejtë të tesha, edhe ve, për 5 minuta mes leve që të rejtë. Në rejtë se vetë së po më përnohën. Hajtë, okej. Të dua, Miki. Qa? Të dua lipa për thamë është një koncert. Kur ma emrin... Për meni, kemi vujtë si një ishi jemi. Oha! O, të shtrina pak bre! Pas në lëmë, pas zonë.
Behluli. Alo, Miki, Behluli në telefon. Alo, ku je more Behlul? Në bëm, u përdu me orë shtashti e kom një surpriz, të shka për ty, e përdu me orë të serviset. Një surpriz? O, të ranona ma surprizave. Po, vallohi, qëfar surprize ka lëzo? Se marak. Qëfar surprize të ka lëzoj surprizën kur dvija të të den që në vesh surpriza jam krejt. Një surpriz të shka që s'ta ka morë meni a kur që ta bëj. O, zemra jame. Ani, kur dush, të servisi jam. Të veç mundësisht mësta merë vesh gafuri. Jo, nuk merë vesh gafuri, më stanin. Jo, si kalzoj. Hajt, të presë të servisi. Hajt, zemër, hajt. Kush ke? E t'ja po bërgjën mua? Jo, e shera me moni shtrafë si gerë, kush ke, miki? Muna jam e me kush është? Qëndrër, atë pas më ndru. Pasha zotin që shtraf sigerë në syt ashtë ti. Ikë mëne. Që to ma ki pru? Ma i mënë, kur njeri së bëne? Që, për i noti hitë sen s'ka me punu, veç ka me nejtë. Si carë, se së më shkojnë me punu muë. Duam drejta tona, duam drejta tona. Liri pavarësi, duam drejta tona, duam drejta tona. O me të mirë ose hisë se s'ko... Hej! Unë të ishtuve, mëre? Por qka, mëre? Qka ki qitë më këto grevë? Pa jam hi në grevë, mikjene. Qfar grevë, mëre? Pa më mi plesu kushtët në këpënaj, mo. Qfar kushtët pëdojnë për mija? Në një du me kontratën e punës më ma bo. Qfar kontratën mërdo me ta bo t'yje? Kontratën e punës që përnaj këtë se pa kontratës ta shliraj asë një shtrafë më në servis. A je mërë ti normal? Normal jam. Në ndë, sigurimi shëndetësor, trustin, kretë këtë mi pagun, nja jasë përnaj ma. Qfar sigurimi mërë e me qka me ta pagun sigurimin? Nuk më interesant ti je shefja, ke dosh më bo shefe. Po ku mi mënë përët une? Po mu së më interesanisht, nëmë tre du rogën 1500. Oooo, 1500! Ose raporit për Gjermoni, shkaj së më interesan mua. Po ku mi mënë rrune 1500 dhe që kur me sy si këm po? O, nuk më interesan se ke dash më bo shefi, kur dhët më bo shefi, dhët me ta mojt a din, a mon, a smën. O Gafur, zbaj gore, ku mi mënë rrune përët? O, mu nuk më interesan e miki, 95! Qka? Sigurimi shëndetësor e du, mund të punu më më dizalita në krya, më më redhullja në qovë, qa me bon, kush më pagun? Kush për ti mësën ty e qëto krejtë? Në nxosht, prem të në qëtunën dilën e du përshim, vesh 4 ditë pune, si në Evropë, apo dëni me hi në Evropë, që e në Evropë, moj për në tërtë. Po qëfar Evropë, për more une përshim, s'po baje ty për tja përshim? Mu nuk më interesan, unë i du drejtate mija të pletat për në tërë ose s'dalë për i greves. O Gafur, kush për të mësën ty qështu me full, se ti vetë nuk ki kapacitet mi thonë këtë fjallë? Unë kush për mësën? Nga, që për marojnë a bukë diska me hongër, edhe për diskutojnë a këtë sene ujë. S'du me hongër bukë jam grevurie, duham drejtat tërë nga... Nale greven, veç të bojna pak pare, se këtë kushtët i plëtsoj. Ja, nuk e hanë këtë furë, këtë shefa thonë që shtu tani t'i plëtsoj, mes t'i plëtsoj në heqë. O Gafur, me zbaj gore edhe me sëmë bënë nërvës, edhe unë e lo punën edhe dashme dit... Ja, nuk e len punën ti. Dashme dit Behlulim i ndi që pretë. Afrojmë, Miki. Po s'po afrojnë, se... A, po pu, thëma? Ti haj gore t'u boa? Unë t'u menu që e ki për një men? Po për një benë në grevje me nuk qona dhe pikë. Që tu isha la unë i desë, i ka une, rritje. Sko me hangur bu kur heqë, dhe e pi plasaj shkushtët. Kur ngoj me sraftë? As ty. Unë grevë u rjeva nuk dalë kur pe greve. Edhe kur s'ka me të ardhma? Dolja! E miki, prisaj gërë vëmë, e miki!
Hello! Pse mërës po ma qeni telefonin, a edin ti kush o shefi këtu e janë? Po normal që une. Okej. A kemi në i suite kësin e prezidenciale të lirë pa rezervu? A ju? Qysh mëre keni rezervu krejt? Po e di që janë kërkesat e mëlloja, po i kopi janë u lënë me një herë, ma në lënë një suitën, do më në qatë suitën matë mirën që e kina prezidenciale, e kopë ma në lënë rezervimin, se ka më orë me një loqë kësmet. Qysh janë u lënë, ja këthem parët aty në që kanë rezervu, edhe shnosh tjera henë. Edhe nga mirë, E pse edhe se që ashtu, do më kam bërë me një loqë aty, edhe du me pas qatë suitën matë mirën për veti. Se unë jam shefi aty, edhe të edhe e anullan. Edhe nga mirë, do me thonë, këtu bijat që i kom pru me punu aty krejtë komplet, do me thonë, i kopë artën, besën, gresën, nitën, blerinën, krejtë komplet që i kom pru, i kopë edhe qënë, me punu të hoteli që i kemi ndorës, atje se zduhem po ke luqë ka që jenë ato ato. Edhe, kadar, mëse ndërpej se alokëm e të me të thonë di shkëm. E kopë, që ka kohë këtë punëtorë që janë tjeshëm, djemë tri që si nëjkë, edhe ata i kopë bashkë me bijet me qënë atje ndorës, se zduhë mësë po dashërot në kamikin, ta në zduhë ma prish punë. Qështu? Okej. Qështu do më pëllomi, mi anullu që ato... A dhe qka, anullama krejt qatë katë, komplet që ka, se po duve që me mikin me konë qatë katë. A u bo? Se nështë a bëva ki vi rinjë një muja tje. Se një farë gafuris, po më shkoqët që të du me hikë, mu largu pak për tina. Okej, se qëta është një thiri miki dhëtë me shku në morë tëmë. Pas në shetë që këtë gafuri se s'po dërgot në në gjitët. Në shtë të zvonohet shumë vjenë që të është. O, dhe ljullë! Ku jetë zamër që shkanë? A e mirë? A e bukur? A e ljullë që shkallove? A e mirë? A u ljullë dhe rrugës? Që e vëlla, e rrëmë shumë. Jete që e ishtë dukë? Jo, në jëmë të tri pëllë që sopë. Nalë, ishtë të fshise, adhe? A, nëse ka mundë. Të pas kanë bon. Në kërëla me të mërë të bo një surprizë. Së kalëzëm farë surprizë. A, që të është... Leqë të se po du me t'i po asytë. Kena me shku në pushim. Në Maldive? Në Maldive, po në Maldive Shqiptare, në kësa Melik. Në kësa Melik kam hotelet e mija, ti kom një 4 hotele. Edhe hotele kja? Kom një kompleks shumë të forë, të dhe kena me nejtë atje. Wow, bellulli, së kena me nejtë? Ta këshujem sot dush një muja, sot 3-2 sërshtu. O ta ho zemrën, o zotu më surprizove. Ja zemrën së muj me të lonë më hongrë dhe më vjen keqë. Pse, Belula, ke gjithë në një tjetër, a? Ja, nuk e kom gjithë, po zemrën së muj me të lonë më hongrë, se në qatë zemrë i edhe të mrena. Me bo më hongrë, bjen në hongrë vetën, kështë të a i këmë të saka... Ngom, e që ka desha me thonë puna, si tjesh nuk e kam, qysh mi bë Mos është nga për t'jel ka furin e ka? Jo, më stanim për ato të se e kumra ato një. Okej. Për që shmë njës nga për t'esha? Për t'esha e që i nëllëm krejt i blemje, që ka t'esh nevoj i blemje rrugës, krejt i blemje. Edhe me hongër se anë shumë, edhe? Ka pëdush, veç shkojme pak largohme për që ti ga furës. Pa, ekiparit qëto? Po, ka të shkojme rrugës, nëllëm ku dush, blemje, këtë që ka t'na vynë për plash, për t'esha. Që ka me bo? Isha ola së nëshese. Jo, së nëshese. Po njësim që të është. Bënë edhe. Ani, unë jam nësë mi blenë të isha të bikinë të sanë. Ja, krejti kam se s'ki nevoj asë shpim me shkovesh, lajmë rejnë telefon të pisë që mësë... Ta, zemrë, ishë më stanin të tyre. Zët! O që sa se më konë ditë, ti o zët, bësh televizor për këshyre. Një muj rima, sa dush më stanin. O, jo një muj, së muj me ne. Sa dush? Ta thiri. Okej, da mërë që pisë që bërë si e këtë një një muj ditë. Edhe po nisëm kështë në qëka më qëllë mërë diqka këpikë, veç pak se më qëllë diqka bagashe. Po me ditë, ki prejnë, ki prejnë. Në falë, vishni. Hajde. E stakë shumë vishni.
Ma su tom šega. Tec me. Ok, ikom se. Ma znam šega.